السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Muaji i bekuar i Ramazanit erdhi dhe kaloi me shpejtësi, pavarësisht se ditët ishin të gjata dhe kishte vap, madje këtë herë edhe këtu kishte vap më shumë se sa vitet e kaluara, por shumica e njerëzve ose të paktën ata që më kanë takuar thanë se këtë herë ata nuk e kanë ndjerë shumë Ramazanin ose agjërimet, ose pavarësisht nga nxehtësia relativisht Ramazani ishte ndjerë më pak. Por kjo nuk është e mjaftueshme që ne të themi se agjërimet si vjet kanë qenë jashtëzakonisht të lehta. Nëse kanë kaluar lehtësisht, atëherë kjo është mirësi e Zotit të Madhërisëm që ai na bëri gjatë këtyre ditëve, që ne të agjëronim lehtësisht, ose nëse kemi ndjerë pak uri ose etje, dhe të themi se vetëm pak kemi ndjerë dhe nuk kemi ndjerë më shumë, kjo prapë nuk është e mjaftueshme. Madje ne kemi nevojë të bëjmë analizën tonë, duhet të shohim se çfarë kemi përfituar nga këto ditët e bekuara të Zotit të Madhërisëm. Edhe sikur ti kemi kaluar lehtësisht, edhe sikur ti kemi kaluar me pak vështirësi, kjo nuk na përmbush qëllimin. Qëllimi ynë përmbushet atëherë kur ne të bëjmë analizë që çfarë kemi fituar gjatë këtyre ditëve. Allahu i Madhërisëm gjatë muajit të Ramazanit që vjen nga qielli i shtatë zbret në qiellin toksor dhe u afrohet robërve dhe u dëgjon lutjet. Allahu i Madhërisëm gjatë këtyre ditëve bëhet vetë shpërblimi i agjëruesve. Allahu i Madhërisëm që e prangos shejtanin gjatë këtyre ditëve. Ne çfarë kemi bërë për të përfituar nga bekimi i Zotit dhe nga mëshira e Tij? Ose çfarë premtimesh kemi bërë? Ne çfarë premtimesh kemi bërë për të hequr dorë nga dobësitë e kaluara dhe
në çfarë mase kemi sjell ndryshim në veten tonë. Pra këto analiza na tërheqin vëmendjen tek mirësitë e përhershme të Zotit të Madhërisëm dhe na ndërgjegjësojnë që ne të krijojmë ndryshime të qëndrueshme dhe të vijojmë të tërheqim bekimet e Zotit. Nëse ne kemi qenë të përpikt në namazet gjatë Ramazanit dhe vetëm për shkak të Ramazanit, edhe më pas përsëri do të dobësohemi, atëherë kjo nuk quhet ndjekja ndaj porosive të Zotit të Madhërisëm. Nëse ne i kemi falur namazet e xumas me përpikëri për shkak të Ramazanit dhe më pas nuk do të bëjmë një gjë, kjo nuk është zbatimi i porosive të Zotit. Nëse ne kemi lexuar, recituar Kur'anin famlar vetëm gjatë muajit të Ramazanit dhe më pas nuk do të bëjmë një gjë të tillë, kjo nuk është kërkimi i pëlqimit të Tij. Nëse ne vetëm gjatë Ramazanit kemi dërguar selavate profetit sallallahu alaihi wasallam dhe kemi madhruar Zotin, dhe më pas jo, atëherë kjo nuk është ajo që dëshiron Zoti prej nesh. Nëse ne kemi përmirësuar virtytet tona edhe kemi bërë mirësi të tjera vetëm gjatë Ramazanit dhe vetëm deri në këto ditë i kemi kufizuar ato, Zoti nuk dëshiron një gjë të tillë prej nesh. Ramazani vjen si një kamp trajnimi. Ramazanin Zoti i Madhërisëm na e obligoi që ne mirësitë që ne i bëjmë të përparojmë akoma më shumë në to. Dhe çdo Ramazan i ardhshëm kur vjen dhe kur përfundon të na çojë në standarde të reja, në grada të larta të mirësive dhe ne të bëhemi më shumë adhurues se sa përpara. Allahu i Madhërisëm na kërkon qëndrueshmëri edhe na thot që ne t'i bëjmë këto mirësi me vazhdimsi. Allahu i Madhërisëm ka porositur aqimus salat, që lartësojni namazin. Namazin faleni me përkushtim në kohën e tyre. Allahu i Madhërisëm ka porositur hafizu ala salawati was salati al-wusta. Domethënë ruajini të gjitha namazet, sidomos namazin e mesëm. Dhe çdo besimtar di që namazet e 5 vakteve janë të obliguara. Dhe për këtë arsye duhet të ruajmë të gjitha namazet, e sidomos Zoti ka tërhequr vëmendje tek namazi i mesëm, për namazin e mesëm, sepse ai e di natyrën e njeriut. Dhe për këtë arsye ka vënë theksin tek namazi i mesëm. Çfarë do të thotë namazi i mesëm? Salatul wusta do të thotë namazi i mesëm ose namazi më i rëndësishmi. Dhe namazi i mesëm është ai që kur në atë kohë kur namazi do të ketë më shumë vlerë. Namazi në çdo kohë është i obliguar, por përse ka thënë veçmas namazin e mesëm? Kjo sepse në disa vakte njeriu është i angazhuar në dëshirat, nëse njeriu u jep preferencë dëshirave personale ose të tjerëve. Dikush ka vështirësi të falë namazin e sabahut. Edhe për të, namazi i sabahut është namazi më i rëndësishmi. Dikush tjetër për shkak të angazhimeve të punës e ka të vështirë të falë namazin e drekës ose të ikindis. Për ta, këto namaze janë më të rëndësishme. Kështu që aty ku mund të përpiqet, ku ai duhet të përpiqet edhe duhet të bëj më shumë për të shkuar tek Zoti i Madhërisëm,
për të është namazi i mesëm dhe namazi i rëndësishëm. Edhe ai duhet të kushtojë vëmendje për ta falur atë. गोया कि जहां मुजाहिदा करके कोशिश करके Zoti nuk ka lënë në një kufi për të shpërblyer robin dhe andaj robrit që përpiqen në rrugën e tij, ai i shpërblen pa mas. Kur njeriu thyen idhujt e kësaj bote të dëshirave të tij, edhe vjen tek Zoti, shkon tek Zoti pra, atëherë edhe bekimet e Zotit और जब इंसान दुनिया i vin pa mas. Zoti i Madhrishëm në mënyra të ndryshme na ka tërhequr vëmendjen për namazin dhe na ka thënë që namazi nuk është i kufizuar vetëm në Ramazan. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam ka thënë një fjalë e cila është shumë e rëndësishme për një besimtar që ka takva, që ka druajtje ndaj Zotit, dhe ai gjithnjë duhet ta ketë parasysh këtë thënie të tij. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë që 5 namazet dhe Xumaja deri në Xuman tjetër dhe Ramazani deri në Ramazanin tjetër bëjnë shlyerje e mëkateve të robit nëse robi जुमा अगले जुमा तक और रमजान अगले रमजान तक ruhet nga gjunahet e mëdha. Kështu që këtu profeti sallallahu alajhi wasallam ka thënë që 5 namazet mund të bëjnë shlyerje e mëkateve vetëm atëherë kur ai përpiqet t'i fal ato në kohë. Dhe periudha që është në mes të çdo namazi, gjatë kësaj periudhe ai të përpiqet të ruhet nga mëkatet. Nëse ka dobësi të vogla, Zoti do t'i fal ato. Me kusht që namazin ta fal në kohën e vet dhe me përkushtim të plot. Po ashtu profeti sallallahu alajhi wasallam me këtë hadith tregoi edhe rëndësinë e çdo xumaje, ashtu siç çdo namaz duhet të falet në kohën e vet dhe ashtu siç në rastin kur besimtari i fal namazet në kohët e veta, Zoti ja fal dobësitë e vogla. Dhe madje nëse ai do t'i fal me përkushtim, Zoti ka premtuar që ai do ta mbrojë robin edhe nga pahishmëritë. Pra thot që ashtu siç बहरहाल फरमाया कि जिस तरह 5 namazet janë të obligueshme, edhe xumaja është e obligueshme. Edhe dobësitë që robi bën gjatë 2 xumave, pra mes 2 xumave, dobësitë e vogla Zoti ja fal. Dikush le të mos kuptojë që gjatë kësaj periudhe njeriu mund t'i bëjë gjunahe të vogla, sepse Zoti do t'i fal. Nuk është kështu. Kuptimi është që dobësitë që bëhen për shkak të dobësisë njerëzore, atëherë Zoti i Madhrishëm तो अल्लाह ताला नमाजों और जुमों में बाकायदा duke parë për kushtimin e robit në namazet e 5 vakteve dhe në faljen e xumave dhe për shkak të premtimit të tij që në të ardhmen nuk do t'i përsërisë këto, Zoti do t'ia fal mëkatet, gabimet. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duke treguar rëndësinë e pjesëmarrjes në xuma, tha se ai që nuk merr pjesë në 3 xuma radhazi me qëllim, Zoti ja vulos zemrën. Edhe në një rrëfim tjetër thotë që ati do t'i nxi zemra. Kështu që duhet ta kuptojmë rëndësinë बाज़ लोग इस अहमियत की वजह से आए होंगे e xumave. Kjo është xumaja e fundit e Ramazanit dhe njerëzit ndoshta kanë ardhur më shumë për këtë arsye që është xumaja e fundit e Ramazanit dhe le ta falim në xhamin e madhe. Ka edhe të tillë që xumaja e fundit e Ramazanit mendojnë se duhet falur patjetër. Ne tregojmë vazhdimisht antarëve të xhamatit rëndësinë e xumas,
Dhe ndoshta ka shumë pak njerëz të cilët neglizhojnë në këtë drejtim, por ata kushdo qoftë që neglizhojnë duhet të shqetësohen dhe duhet ta kuptojnë këtë thënie të profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Allahu i madhrishëm nuk tha që falni vetëm xhumat e Ramazanit ose xhuman e fundit të Ramazanit dhe do të gjeni shpërblim, por tregoi rëndësinë e secilës xhuma, kështu që në Kur'anin famlar ai thot: "Ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'ati fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'." Domethënë dhe vijon ajeti: "Dhalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun." O ju që besuat, kur ju bëhet thirrje për namazin e xumas, atëherë nxitohuni për të përmendur emrin e Allahut dhe lërini tregtit tuaja. Dhe kjo është më e mirë për ju nëse e dini. Kështu që kjo është porosia për besimtarin. Nëse ai deklaron që është besimtar, atëherë ai duhet të shqetësohet për çdo xhuma. Duhet të lërë tregtinë dhe punën e tij, të gjitha tregtit, të gjitha angazhimet t'i lë dhe të gjitha përfitimet materiale të kësaj bote t'i lër edhe të shqetësohet vetëm për një gjë, që ai ka për të falur xhuman. Zoti thot se në qoftë se dini, ju do ta kuptoni se kjo është më e mira për ju dhe kjo është më me bereqet për ju. Dhe kjo do t'i sjellë bereqet në tregtinë tuaj. Dhe i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam thotë se ai që e lë xhuman qëllimisht do t'i vuloset zemra. Dhe njerëzit e tillë më nuk kanë besimin e duhur. Nëse njeriu ka besimin e vërtet, ai asnjëherë nuk e sakrifikon xhuman e tij për hir të përfitimeve materiale. I dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam duke treguar rëndësinë e pjesëmarrësve në xhuman që marrin pjesë rregullisht, thotë që ditën e xumas në çdo derë të xhamisë qëndrojnë engjëj. Dhe ata shënojnë atë që vjen i pari në xhami e shënojnë si i pari. Edhe kështu vijojnë derisa imami ulet pasi i mbaron hutben e vet, edhe ata mbyllin regjistrat e tyre dhe angazhohen në dëgjimin e përmendjes së Allahut. Në një rrëfim tjetër përmendet që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha se ditën e gjykimit ditën e gjykimit njerëzit do të rreshtohen përpara Zotit të Madhrishëm sipas pjesëmarrjes së tyre në xhuma. Pra ata që vinin të parët në xhuma do të ulen në rreshtin e parë. Pra kështu që edhe ata që nuk vinë për xhumat duhet të kenë kujdes dhe duhet të shqetësohen. Këtë herë sot, nga që është Ramazani dhe është xhamaja e fundit, xhamia është e plot edhe zakonisht unë shoh që kur vi pra jashtë Ramazanit thuhet se gjysma e xhamisë është e zbrazët edhe pasi filloi hutben edhe kur jam duke përfunduar atëherë mbushet xhamia. Kështu që edhe në ditët jashtë Ramazanit, në xhumat jashtë Ramazanit duhet kemi vëmendje në këtë drejtim. Për sa i përket xhumave, dua të them edhe diçka tjetër, që xhumaja është e obliguar vetëm për burrat. Nëse gratë vinë, është shtesë për to, pra. Dhe nga njëherë kur nënat vinë me fëmijët e tyre, edhe fëmijët marrin mësim, kuptojnë rëndësinë e pjesëmarrjes në xhuma, rëndësinë e faljes së xumas. Po sidoqoftë, obligimi për të falur xuman është vetëm për burrat. Në lidhje me këtë, profeti sallallahu alaihi wasallam ka një thënie shumë të qartë. Ai thotë
që çdo musliman e ka për obligim të falë namazin e gjumas me xhamat dhe e ka vajib përveç 4 lloj njerëzish. Thot, dhe ata janë skllëmrit, gratë, fëmijët dhe të smurit. Këta janë 4 kategori njerëzish që nuk e kanë obligim faljen e gjumas. Skllëmrit ishin në kohën e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, tashmë nuk i kemi në atë formë, por tani kemi në punës, të cilët duhet përpiqen të bindin pronarët e tyre, të kërkojnë leje pronarëve të tyre që të lirojnë në kohën e gjumas, dhe shumë njerëz kanë bërë këtë gjë dhe ata morën leje dhe pronarët e tyre i liruan. Por nëse prap ka ndonjë pengesë tjetër, ata duhet të mundohen të mblidhen, nëse jo në xhami, të paktën 4-5 ahmedian të mblidhen në një shtëpi të dikujt edhe të falen xhuman. Gratë, si që thash, nuk është obligim për to, ndërsa gratë që kanë fëmijë të vegjël, ata duhet të kenë kujdes që fëmijët nëse vinë edhe qajnë shumë edhe nga çarët e tyre, nëse prishet namazi të tjerëve, ato duhet të kenë kujdes dhe duhet të rinë në shtëpi. Po, për namazin e Bajramit, të gjithë duhet të vinë, qofshin gratë me fëmijët, qofshin gratë e tjerë që nuk kanë për të falur namazin. Në këtu në xhamin tonë ne kemi një zonë të veçantë ku mund t'i lëm fëmijët, por edhe sikur të mos kemi një zonë të tillë, për ditën e Bajramit duhet ardhur. Kështu që sot njerëzit kemi pjesëmarrje të madhe për xhuman, edhe për këtë arsye po ju tregoj të gjitha këto gjërat, që burrat sidomos të ruajnë xhuman e tyre edhe jashtë Ramazanit. Pastaj i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam tha që edhe Ramazani, nga një Ramazan deri në Ramazanin tjetër, bëhet shlyerje e mëkateve të besimtarit, mëkatet e vogla, thot profeti sallallahu alaihi wasallam. Por të keni të qartë që i dërguari Allahu sallallahu alaihi wasallam mjetet që ka treguar për faljen e mëkateve i ka renditur në një mënyrë të caktuar, se pari tha që namazet, pastaj xhumat dhe pastaj Ramazanet. Edhe kjo renditje e largon keq kuptimin që mund të lindë që nuk kemi nevojë që të veprojmë mes 2 Ramazaneve. Kjo renditje tregon që falja e 5 vakteve në mënyrë të rregullt, ajo falje që e rrethon ditën e 7 edhe xhuman, dhe kjo sjellje do ta bekoj besimtarin me bekimet e namazeve dhe me bekimet e xhumave. Edhe po ashtu xhumat që do të falen gjatë gjithë vitit, që do ta rrethojnë edhe Ramazanin. Kjo sjellje do t'i shkaktojë besimtarit bekimet e xhumave dhe bekimet e Ramazanit. Namazet e përditshme do t'i luten Zotit, o Zot, ky rob i yti, nga druajtja ndaj teje, nga dashuria ndaj teje, është ruajtur nga mëkatet e mëdha dhe ka ardhur për 5 vaktet e namazeve. Po ashtu edhe çdo xhuma do të dëshmojë që o Zot, ky rob është përpjekur të ruhet nga mëkatet e mëdha dhe ditën e 7 ka ardhur për të falur xhuman, për ta përmbushur porosin tënde dhe për të kërkuar sipas të dërguarit tënd çastin që vjen ditën e xumas ku ati pranohet lutja. Po ashtu edhe Ramazani do të lutet që o Zot, ky rob yti pasi mbaroi Ramazanin e një Ramazan, vijoj të ruhe nga mëkatet e mëdha edhe vijoj të bënte mirësi të shumta, edhe ka hyrë në këtë Ramazan që të përfitojë nga mëshira jote dhe nga falja jote dhe nga shpëtimi nga zjarri, nga pra 30 ditëshet. Atëherë Zoti i Madhërisëm, që është shumë i mëshirshëm, shumë bujar,
do ta bëj robin që të përfitojë nga këto tre mjete dhe do ta mbulojë atë nën mantelin e mëshirës së tij dhe do ta mbrojë atë nga sulmet e djallit. Kështu që fatlum janë ata mes nesh, të cilët me këtë mendim falin namazet e tyre, xhumat e tyre dhe Ramazanet e tyre. Dhe na mbron nga sulmet e shejtanit. Kështu që fatlum janë ata prej nesh të cilët me këtë mendim ruajnë namazet, xhumat dhe agjërimet e tyre dhe hynë nën mbrojtjen e Allahut dhe përfitojnë nga kjo atmosferë e Ramazanit për të dalë krejtësisht të pastër nga mëkatet. Kjo pastërti që i bën ata që të bëjnë detyrën e adhurimit për gjithmonë. Pastaj në Ramazan kushtojmë vëmendje sidomos edhe leximit të Kuranit. Shumë njerëz përpiqen që të paktën të përfundojnë se lexuari një herë Kuranin famlar tërësisht, sepse është edhe praktika e Profetit sallallahu alaihi wasallam, por bashkë me këtë ky Ramazan duhet të na tërheqë vëmendjen që ne pas Ramazanit çdo ditë duhet të recitojmë në një pjesë të Kuranit. Allahu i Madhrishëm aty ku përmend kohë të ndryshme të namazit edhe tregoi rëndësinë e tyre, gjithashtu tha që inna Qur'an al-Fajri kana mashhuda, që recitimi ose leximi i Kuranit në sabah është një vepër që do të dëshmohet. Kështu që leximi i Kuranit nuk është i kufizuar vetëm në ditët e caktuara të Ramazanit, por Zoti i Madhrishëm duke përmendur këtë gjë bashkë me namazet ka treguar rëndësinë e kësaj vepre dhe bashkë me recitimin ka nevojë që të lexojmë edhe përkthimin dhe të studiojmë ato në mënyrë që të dimë porositë e Zotit të Madhrishëm dhe sidomos në këtë kohë kemi shumë nevojë ta studiojmë Kuranin në kohën kur muslimanët dhe ashtu quajtur muslimanët e kanë harruar Kuranin. Profeti Mesihu sallallahu alaihi wasallam tha që ai që do të nderojë Kuranin do të nderohet në qiell. Kush është që nuk dëshiron të ketë nderime në qiell? Prandaj rregullsia në studimin e Kuranit në mënyrë të përditshme dhe përfitimi nga ai ne është duhet të jetë pjesë e jetës sonë. Gjithashtu Profeti sallallahu alaihi wasallam tha që nëse dëshironi të keni sukses, në fakt Allahu i Madhrishëm thotë nëse dëshironi të keni sukses, gjithnjë duhet të përmendni emrin e Zotit pas namazeve të xumas kur të liroheni nga puna, nga adhurimi i Allahut. Në surën Al-Juma thuhet që ju të kërkoni bekimet e Allahut në për tokë. Kështu që recitimin e Kuranit duhet ta kemi parasysh edhe jashtë Ramazanit dhe nuk duhet të tregohemi të ngathet në këtë drejtim. Dhe njësoj është puna edhe me vepra të mira të tjera dhe virtytet e tjera. Ne Ahmediani jemi fatlum që ne kemi hyrë në bejtin e Mesihut të premtuar alayhi salatu wassalam. Dhe ai në çdo rast, në çdo takim dhe në çdo mënyrë u përpoq të na pri në rrugën e drejtë dhe që fytyra jonë të jetë drejt fytyrës së Zotit. Çfarë dëshironte Mesihu premtuar alayhi salatu wassalam prej nesh? Ai vazhdimisht thot që ju që keni hyrë në bejtin tim, gjithnjë t'i përmbaheni adhurimit dhe virtyteve të larta, dhe përmes këtyre dy gjërave të sillni ndryshime të pastra në veten tuaj. Në një vend Mesihu premtuar alayhi salam thot, derisa njeriu me zemër të sinqert dhe
me një jetë të pastër nuk i mbyll të gjitha rrugët e ndaluara dhe të gjitha shpresat e papëlqyeshme dhe shtrin dorën vetëm përpara Zotit, ai nuk është i tillë që t'i jepet ndihma e Allahut. Por në momentin kur ai bie tek pragu i Zotit edhe vetëm atij i lutet, atëherë gjendja e tij tërheq bekimin dhe ndihmën e Allahut. Thot Zoti i Madhrishëm që nga qielli shikon në çdo qoshe të zemrës së njeriut dhe nëse ai vren ndonjë shirk në ndonjë qoshe të zemrës, adhurimet dhe lutjet e tij ja përplas në fytyrë. Dhe kur ai shikon që zemra e tij është e pastër nga çdo errësirë dhe nga çdo vetpëlqim, atëherë e merr nën dritën e tij dhe nën krahët e tij dhe vetë bëhet kujdestari i tij. Pra ky është ai standard që ne duhet ta arrijmë. Adhurimet tona gjithnjë të jenë të përkushtuara vetëm Zotit të Madhrishëm. Pas Ramazanit ne duhet ta mbajmë standardin e adhurimeve në mënyrë që në çdo çast të jemi nën hijen e mëshirës së Zotit të Madhrishëm dhe nën kujdesin e tij. Duke treguar se çfarë pret ai nga ne që kemi hyrë në bejtin e tij, Hazrat Mesihu i premtuar alayhi salatu wassalam thot: qëllimi për të cilin përqafoni këtë xhamat dhe krijoni lidhshmërinë e ndërsjellë me mua si mësues nxënës shpirtëror është që të arrini shkallën më të lartë të mirësjelljes, të fatbardhësisë dhe të takvas, dhe të mos ju afrohet as pak asnjë çrregullim, sherr a keqsjellje. Duhet jeni të përpikt në namazet e 5 vakteve e të mos gënjeni. Gjithashtu, mos lëndoni askënd me fjalë, mos u përfshini në ndonjë pandershmëri dhe nuk duhet t'ju lindë në zemër asnjë mendim për të shkaktuar padrejtësi, trazir, a fitne. Shkurt, duhet të rini larg çdo lloj mëkati, krimi, vepre dhe fjale të ndaluar, ndjenje të ulta vetjake dhe veprimi të kot, dhe të bëheni robër zemër pastër, të pasherë dhe të përulur të Zotit të Madhrishëm. Jo çdo e keqe është e denjë të luftohet. Andaj juve ju duhet që në shumicën e rasteve të falni, të toleroni e të punoni me durim e vetëpërmbajtje. Duke e shpjeguar po këtë temë në një vend tjetër, Hazrat Mesihu premtuar selam thot: zemrat tuaja le të jenë të pastra nga mashtrimi, duart nga dhuna dhe syt nga papastërtia. Pra këtë gjë duhet të kemi gjatë gjithë kohës, jo vetëm në Ramazan ku ne duhet të themi inni saimun, unë jam i agjërueshëm, por për gjithmonë. Mesihu premtuar selam thot: në veten tuaj ju të mos keni asnjë gjë, pra në veten tuaj ju të mos keni asgjë përveç se drejtësi dhe mshuri ndaj njerëzimit. Nëse do të arrini ta ktheni gjendjen tuaj, siç ju them unë dhe siç Zoti dëshiron nga ju, më besoni se Zoti bëhet i juaj. Ju do të jeni në gjumë dhe Zoti do të rri zgjuar për ju. Ju do të jeni të shkujdesur nga armiku. Thot, ju do të jeni të shkujdesur nga armiku juaj dhe Zoti do ta vëzhgojë atë dhe do ta shpartallojë planin e tij. Pra, këto fjalë ne gjithmonë duhet i kemi parasysh. Dhe këto gjëra Mesihu premtuar selam vazhdimisht ka përmendur. Nëse
ju nuk i tërhiqni vëmendjen këtyre fjalëve, nuk ju mjafton vetëm beti. Atë kodin mësimor që Mesih për Islam ka paraqitur antarëve të xhamatit, disa pjesë të tij do t'ju paraqes për të parë se deri në çmas ne e praktikojmë atë në jetën tonë. Hazrat Mesih premtuar selam thot: "Prandaj nuk mund të pranoheni te pragu i tij nëse nuk do të arrini ta njësoni të dukshmen dhe brendin tuaj. Kur jeni të mëdhenj, mëshirojini të vegjlit dhe mos i përbuzni ata. Kur jeni dietar, këshillojini të paditurit dhe mos i nënçmoni duke ekspozuar veten tuaj. Kur jeni të pasur, shërbejuni të varfërve dhe mos u mburni nga vetpëlqimi." Pra, nëse Zoti ju ka bekuar, ju ka dhënë bereqet, bollëk, atëherë shërbeuni të varfërve dhe nuk duhet që të mbureni për shkak të pasurisë suaj. Mesiu premtues selam vijon: "Kini frikë nga rruga e shkatrimit. Përvetsoni takvan, mos adhuroni njerëzit. Shkëputuni drejt mikut tuaj, mos u dashuroni me botën. Bëhuni vetëm të Zotit dhe jetoni vetëm për hir të tij. Për hir të tij urreni çdo papastërti e ligësi, sepse ai është i pastër." Pra, nëse keni dëshirë të lidheni me Zotin, duhet të pastroni veten, sepse ai është i pastër. Thot, duhet që çdo mëngjes të dëshmojë se keni kaluar natën me takva dhe çdo mbrëmje të dëshmojë se keni kaluar ditën duke u druajtur. Mos u friksoni nga mallkimet e botës, sepse ato zhduken si tymi përpara syve tuaj. Dhe ato s'mund të shndrojnë ditën në natë. Përkundrazi, friksohuni nga mallkimi i Zotit që zbret prej qiellit dhe atij që i bie e shkul nga rronjët në të dyja botët. Thot, ju nuk mund të shpëtoni veten duke u shtirur, sepse ai Zot që është Zoti juaj sheh deri në palcën e njeriut. A mund ta mashtroni atë? Kurse si jo. Andaj, bëhuni të drejtë, të dëlirë, të pastër dhe të qiltër. Nëse keni qoftë një grim shtremësie në veten tuaj, ajo do t'ju alargojë gjithë dritën tuaj. Nëse keni qoftë një aspekt të mburjes, të shtirjes, të vetpëlqimit apo të dembelisë, ju nuk jeni diçka që mund të pranohet te Zoti. Le të mos ndodh që ju të mashtroni veten vetëm me pak gjëra, duke kujtuar se gjithçka që kishit për të bërë e keni bërë, sepse Zoti dëshiron revolucion të plot në shpirtin tuaj. Pra, nëse dëshirojmë të bëhemi besimtar të sinqert, duhet të sillim një revolucion. Ai thot Mesiu ibn Islam, ai ju kërkon një vdekje, pas së cilës ai do t'u jap jetë. Andaj, pajtohuni me njëri tjetrin sa më shpejt dhe faluni gjunahet vëllezërve tuaj, sepse i ligë është ai që nuk dëshiron pajtim me vllajën e tij. Ai do të kputet prej nesh, sepse krijon përçarje. Lëreni vetveten tuaj në çdo aspekt dhe çlirohuni nga pakënaqësitë e ndërsjell. Hiqni dorë nga uni dhe vetvetja dhe mos krijoni hatërmbetje për këtë shkak. Edhe duke qenë të vërtet, tregoni për ulësi sikur të jeni gënjeshtar, që ju të faleni. Mos i vini dhjam shpirtit tuaj, sepse nga dera që ju jeni thirrur, nuk mund të hyjë një njeri i dhjamosur. Sa fatkeq është ai që nuk i pranon këtë fjalë që buruan nga goja e Zotit dhe ju a tregova unë. Nëse dëshironi që Zoti të kënaqet me ju në qiell, bashkohuni me njëri tjetrin sikur dy vëllezër në një bark të vetëm. Më i nderuari mes jush është ai që i fal më shumë gjunahet vllajt të vet. Dhe më fatligu është ai që insiston dhe nuk ja fal. Andaj ky i fundit nuk bën pjesë tek unë. I ligu nuk mund të gëzojë afrimin me Zotin. Mburavetësi nuk mund të gëzojë afrimin me Zotin. Mizori nuk mund të gëzojë afrimin me Zotin.
Tradhtari nuk mund të gëzojë afrimin me Zotin dhe çdo kush që nuk ka sedër për emrin e tij nuk mund të gëzojë afrimin me të. Çdo sy i papastër është larg prej tij, çdo zemër e papastër është larg prej tij. Ai që është në zjarr për hir të tij do të shpëtojë nga zjarri. Ai që qan për hir të tij do të qesh. Ai që shkëput veten nga bota për hir të tij do ta gjejë atë. Ju me zemër të sinqert dhe me vërtetësi dhe angazhim të plot bëhuni mik i Zotit që edhe ai të bëhet miku juaj. Mëshironi në punësit, bashkëshortet dhe vëllezërit tuaj të dobët që edhe ju të mëshironi në qiell. Bëhuni sinqerisht atij që edhe ai të bëhet juaj. मातहतों पर, अपनी बीवियों पर और अपने गरीब भाइयों पर रहम करो। Asnjë gjëm nuk bëhet në tokë derisa nuk vjen urdhri nga qielli. Po ashtu, asnjë grim nuk mund, asnjë gjëm nuk mund të largohet derisa nuk zbret mëshira nga qielli. Andaj, në jeni të mençur, kapeni rrënjën dhe jo degën. Një mësim i rëndësishëm për ju është që mos e lini Kur'anin famlar si diçka të braktisur, sepse pikërisht në të gjendet jeta juaj. Përmbahuni mësimit të Kur'anit. Ata që e nderojnë Kur'anin do të nderohen në qiell. Ata që Kur'anit i japin përparësi mbi çdo hadith dhe mbi çdo thënie, atyre do t'u jepet përparësi në qiell. Nuk ka më libër tjetër në faqen e dheut për njerëzimin përveç Kur'anit dhe nuk ka më ndërmjetësues tjetër për të gjithë bijtë e Ademit përveç profetit Muhammed sallallahu alaihi wasallam. Andaj, përpiquni të keni dashuri të sinqert me këtë profet madhështor e fisnik dhe askujt tjetër mos jepni asnjë lloj epërsie mbi të, në mënyrë që të shënoheni si të shpëtuar në qiell. Thot, mbani mend, shpëtimi nuk është diçka që do ta gjeni pas të vdisni. Shpëtimi i vërtet tregon dritën e vet që në këtë botë. Kush është i shpëtuari? Ai që beson fuqimisht se Zoti është i vërtetë dhe që Muhamedi sallallahu alaihi wasallam është ndërmjetës mes atij dhe të gjithë krijesave, dhe që nën kupën e qiellit nuk ka asnjë të dërguar të barabartë me të, dhe asnjë libër të barabartë me Kur'anin, dhe për askën tjetër Zoti nuk dëshiroi përjetësinë përveç këtij profeti fisnik, i cili është i gjallë përgjithmonë. Pra, gjatë Ramazanit ne të përqendrohemi më shumë në këto fjalë dhe të zbatojmë këto porosi gjatë këtyre ditëve aq shumë sa që ato të bëhen pjesë e pandashme të jetës sonë. Allahu na i mësoft të gjëra. Pas namazit do të udhëheq 2 xhenaze ghaib. Gjenazja e parë është e zonjës Mushtaq Zohra sahibës, e cila ishte bashkëshortja e Çodri Zahur Ahmed sahib të ndjerit. Ajo ndroi jetë më 12 qershor gjatë natës në orën 8:45 minuta në Rabba në moshën 91 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Babai i saj ishte Inayatullah sahibi, i cili në moshën 14 vjeçare bëri bejt në dorën e Hazret Kalifit të dytë mesit premtuar alayhis salam. Nikahun e së ndjerës e shpalli Hazret Maulana Ghulam Rasul Rajiki sahibi me Çodri Zahur Ahmed sahibin, siç u thash, i cili ishte misionari i xhamatit. Dhe kishte mbajtur një hutbë të gjatë Maulana Ghulam Rasul sahibi dhe përmendi disa nga bekimet e xhamatit, edhe sidoqoftë ajo ishte hutbë e gjatë edhe nuk më ta përmend këtu. Bashorti i së ndjerës ka qenë edhe nazir talimul Quran, edhe ka qenë misionar në Angli, edhe në 55-ën u kthye përsëri në Rabba, edhe pas për të shërbyer si nazir Islahu Irshad edhe në shumë poste të tjera. E ndjera si bashorte e një misionari ka kaluar një jetë shumë të përulur, shumë modeste, duke shërbyer misionarit dhe xhamatit. Në 44-ën ata janë martuar dhe në 45-ën ka lind një fëmijë prandjal, i cili ende ishte një muaj kur bashorti u caktua misionar në Londër. Në atë kohë kushtet kanë qenë shumë të vogla. Ishte koha kur India dhe Pakistani do të ndahe dhe zonja jetonte në Pakistan nga 51 deri 55, aty ka jetuar dhe nga që vinte nga një familje qifligare,
edhe shtëpinë, edhe pse kishte të vogël, mirë po qëndronin shumë njerëz, gati 20 veta, si edhe studentë, edhe njerëz të ndryshëm, vazhdimisht qëndronin, domethënë ta ajo I shërbente të gjithëve. Pra ishte shumë mikprit se djali I saj thotë që ditën e fillonte me namazin e tahajjudit për herë. Dhe pas namazit të sabahut me zë të lartë, recitonte Kur'anin famlar. Kjo ishte përditshmëria e saj dhe pas kësaj ajo kishte edhe bakti, milte, qumësht dhe njerëzve të varfër u jepte dhall, ata qëndronin në radh për të marrë pjesën e tyre të dhallës. Dhe pas kësaj kujdese edhe për shtëpinë. Pra kishte krijuar një kontakt të gjerë social. Kur'anin famlar të donte shumë. Kishte shumë dashuri pra në Kur'anin dhe kishte mësuar Kur'anin nga bashortja e Hazrat Kalifit të dytë Mesiut premtuar. Në atë kohë xhamati, siç u thash, nuk kishte fonde që edhe këtu kur ka jetuar pra në Angli, mësoi një profesion edhe pra u bë kuzhiniere edhe mysafirët që vinin gatuante për ta. Hanif Mahmud Sahibi, naib Islahu Irshad, shkruan që ai teksa po shkruante biografinë e bashortit të saj dhe në lidhje me këtë gjeti një rrëfim që pavarësisht nga fakti që ajo vinte nga një familje e madhe, kur u martua me misionarin kaloi një jetë shumë modeste, pavarësisht se më përpara ajo ka pasur shërbëtor në shtëpinë e vet, por këtu u bë shërbëtore e xhamatit dhe çdo punë bonte vet. Gjatë qëndrimit të saj në Londër tregonte që kaluan një jetë shumë të vështirë. Edhe në kohën kur kishte shumë ftoft, ata nuk kishin kushte të mjaftueshme dhe nga që edhe buxheti ishte shumë I shkurtër, shumë I vogël, kaloriferët nuk I ndiznin për shumë pak kohë që të mos vi fatura e lartë e energjisë. Edhe bashorti pra Chaudhry Sahibi ishte njëri shumë parimor edhe shumë I thjeshtë. Në vitin 1955, kur Chaudhry Sahibi u caktua përsëri në Pakistan, ndjera ishte sëmur edhe mjekët kishin porositur për regjim shtrati. Dhe mirë po Chaudhry Sahibi menjëherë filloi përgatitjet, edhe pse njerëzit thanë që I ke bashortën sëmur, kërkoi leje nga kalifi I kohës, kalifi I dytë pra. Ai tha se jo, unë e mora urdhrin edhe më duhet të kthehem. Edhe po ashtu edhe ndjera e cila ishte sëmur nuk bëri asnjë ankesë edhe bashkëpunoi me bashortin edhe u bën gati për të kthyer në Pakistan. Allahu e mëshiroft edhe fëmijëve të saj u dhënë mundësi që t'i vijojnë mirësitë e saj. Gjenazja e dytë është Abdu Bakr Sahibit, I cili ishte nga Egjipti, qëndroi jetë më 12 qershor. Nga atak zemre në moshën 41 vjeçare. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dr. Hatim Hilmi Shafi Sahibi, presidenti I xhamatit Egjiptit, shkruan që I ndjeri e pranoi xhamatin në vitin 2011. Ai ishte mësues I studimeve islame, por kur e pranoi xhamatin la punën edhe tërësisht u dedikua për xhamatin. Ai vinte nga një zonë e Egjiptit e cila njihe për ignorancën e vet edhe për egërsinë e vet, por ai vet ishte kaq shumë I përulur edhe urrente shumë egërsinë
edhe përpara se të pranonte xhamatin, ai kur I dëgjonte fjalët e hoxhallarëve, shpesh kujtonte se mos vallë feja jon ka këtë dobësi. Edhe dhe ishte çudite nga dogmat siç është jeta e Isait, jeta e jashtëzakonshme e Isait, zbritja e tij fizikisht e tjera. Dhe të krishterët I thoshin që hajde te ne do ta shohësh që me të vërtet Jezusi ka veti të mbinatyrshme. Edhe gjatë kohës kur ai shikonte kanalet e ndryshme edhe të krishterëve pa kanalin e xhamatit, rastësisht ku Mustafa Sabit Sahibi tregonte që Isa alayhis salami nuk ka vdekur në kryq, por pati vetëm pra të fikët, dhe më pas ai jetoi edhe pati një vdekje të natyrshme. Ai thotë që unë isha ulur të mbështetur në një estek, kur I dëgjova këtë brofa dhe në këmbë, dhe kur e ndoqa komplet programin, bërtita me zë të fuqishëm, Allahu Akbar. Dhe pas pauzës pra në atë program, Mustafa Sahibi njoftoi që tani do të dëgjojmë një kaside të Mesihut Premtuar Selam, edhe aty fjalët e Mesihut Premtuar Selam ishin inni min Allahil Azizil Akbari. Që unë jam prej Allahut të Zotit të plotfuqishëm. Edhe gjatë asaj ilahie u tregua edhe fotografia me Mesihut Islam, unë bëra pauzë edhe me vëmendje fillova ta shikoja fotografinë, edhe u habita që ishte pikërisht ajo fytyrë të cilën e kisha parë para pak ditësh në ëndër. Këto qaste ishin qastet më të bukura të jetës time, thot ai, që pas kësaj kam parë edhe shumë emocione të tjera të MTS, edhe 3 ditë pas asaj dite mua mu ishte zgjidhur çështja e vdekjes së Isait alayhis salam. Pasi e bëri bejtin, atë e përjashtuan nga puna dhe të afërmit e bojkotuan, edhe pati jetë shumë të vështirë, por ai nuk u lukund. Dhe para 4 vitesh, deri para 4 vitesh, domethënë ai jepte mësim, edhe kur përjashtua nga puna, ai pra u dedikua tërësisht për xhamatin. Ishte njëri shumë I sinqert, shumë I përulur, dhe I ndihmonte shumë edhe ata që antarsoheshin në xhamat, pra të porsa antarsuarit. Ishte shumë I duruar, kishte edukat të lartë, bisede, sjellje. Gjithnjë qëndronte I zhytur në bindje ndaj Zotit të Madhrishëm, kalifatin e donte pamas. Para 5 vitesh një ai u martua me një grua ahmediane, edhe kështu që ai la pas të vejën dhe një vajzë e një djalë. Djali elhamdulillah është në vakfe nou, Allahu e mëshiroft dhe ja ngrit nivelet në xhenet, dhe bashortes edhe fëmijëve u dhënë të durim, edhe u dhënë mundësi të vijojnë mirësitë të ndjerit. कहते हैं कि जब देख रहा था मैं, तो मैं कहता हूँ ये तो वही चेहरा है जिसे मैंने कुछ अर्सा कबल ख्वाब में चांद में देखा था. ये लम्हात कहते हैं बहुत खूबसूरत थे और मेरी खुशी बयान से बाहर थी. मैंने इसके बाद मज़ीद प्रोग्राम देखे और 3 दिन के बाद अल्लाह ताला ने वफ़ात मसीह और सलीब से निजात और हिजरत का मुहिमा मेरे लिए हल कर दिया. मरहूम को बैत के बाद काम वालों ने भी निकाल दिया. गांव वालों और अजीज़ कारब और जान पहचान रखने वालों सब ने शदीद तंगीन पर वारद की, लेकिन ये हक से नहीं हटे, बल्कि रोज़ बरोज़ ईमान में बढ़ते चले गए और सबात कदम इनको अता होता गया. 4 साल कबल उन्होंने जो पढ़ाते थे स्कूल में, उसका काम छोड़कर जमात की खिदमत के लिए ज़िंदगी वक्फ की. बहुत मुनकसरुल मिजाज, नरम खू, नहायत बाअखलाक, मुखलिस
और गैर मामूली तौर पर इताअत करने वाले थे। अपने नौमाइन के इंचार्ज थे, आप नौमाइन के वहाँ मुल्क में इंचार्ज थे। अल्लाह ताला ने आपको सब्र, अदब और दूसरों से गुफ्तगू करने और उन्हें कायल करने का ख़ास मलका अता किया हुआ था। अल्लाह ताला की इताअत में गर्क थे, खिलाफत से भी बेइंतहा मोहब्बत रखने वाले थे। 5 साल कबल उन्होंने एक अहमदी खातून से शादी की थी। अब वफ़ात के वक़्त इस बेवा के अलावा 4 साल बेटी ज़ैनब और 2 साल बेटा मोहम्मद यादगार छोड़े हैं। इनका बेटा माशाअल्लाह वक्फ़ नौ में शामिल है। अल्लाह ताला इनसे मग़फ़िरत और रहम का सलूक फरमाए, इनके दर्जात बुलंद फरमाए और उनके बीवी और बच्चों का भी खुद ही कफ़ील हो और उन्हें भी इनकी नेकियां जारी रखने की तौफ़ीक़ अता फरमाए। अल्हम्दुलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु व नस्तगफिरुहु व नुमिनु बिही व नतवक्कलु अलैहि व नऊज़ु बिल्लाहि मिन शुरूरि अंफुसिना व मिन सय्यिआति अअमालिना। मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल्हु फला हादिय लहु। व नशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह व नशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। इबादल्लाहि रहमकुमुल्लाह। इन्नल्लाह यामुरु बिल-अद्लि वल-इहसानि व ईताइ ज़िल-क़ुर्बा व यन्हा अनिल फ़हशाइ वल मुनकरि वल बग़ि यइज़ुकुम लअल्लकुम तज़क्करून। उज़्कुरुल्लाह यज़्कुरुकुम वदऊहु यस्तजिब लकुम वलज़िक्रुल्लाहि